Me mos dekretimin e ligjit për gjuhën, presidenti Gjorgj Ivanov dëshmoj se nuk është presidenti të gjithë qytetarve, kështu vlerëson deputeti i lëvizjes Besa Fadil Zendeli. A i tha se aprovimi i ligjit për gjuhën është mëse i vonuar, duke i pasur parasyshe detyrimet që dalin nga marveshja e Ohrit, si pas të cilit përgjegjësin e mban Bashkimi Demokratik për Integrim, e cila nuk arriti që këtë detyrim kushtetues dhe ligjor ta materializoj në vitin 2004. Zendeli tha se do të mbështesim ligjin edhe në lexim të tretë dhe se nuk do të dorëzojnë amandamente. Edhe Lëvizja Besa dhe grupi i saj parlamentar nuk ishin të kënaqur në tërsi me këtë ligj, por duke pasur parasysh rrethanat shoqërore dhe politike, marrëdhënie ndëretnike dhe koezionin ndëretnik, proceset eurointegrative të vendit, vendosëm që ta përkrajmë këtë ligj si avansim i përdorimit të gjuhës shqipe. Gjuhë shqipe, e cila i pengon presidentit Ivanov, nuk dëshiron që të emërtohet si gjuhë shqipe, por të emërtohet si gjuhë e 20%. Aprovimi i ligjit për gjuhët është një çështje shumë e vonuar, duke pas parasysh, dhe me thëna që thash edhe ma erë, detyrime që dali nga marveshja Kornisa Orit, dhe për këtë përgjegjësi mban subjekti politik shqiptar që është në qeverisje dhe që nuk arriti që një çështje që është detyrim kushtetus dhe ligjor të materializoj më herët, ashtu si që ishte edhe detyrim si pas marveshjes Kornisë të Ohrit, që kjo marveshje të përfundoj në vitin 2004. Ndërsa Artan Grupi thot se qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim vazhdon të jetë që ky ligje duhet të miratohet në formën të cilën është propozuar nga qeveria dhe të mos pasojnë ndryshime në amandamente. Ai pohon se kundër këtij ligji dyshohet se do të mbesë vetëm vëmëro apo mëneja. Qëndrimi i jon i Bashkimit Demokratik për Integrim vazhdon të jetë që ky ligj duhet të miratohet në formën në të cilën është propozuar nga qeveria dhe të mos pasojë ndryshime në përmjet të amandamenteve. Në fakt, kjo edhe ishte qëndrim i BDI-së më herët, mbetët qëndrim i BDI-së edhe në leximin e tretë, dhe na gëzon fakti që ky ligj gjeti miratim dhe përshëndetje edhe tek sekretari përgjithshëm i NATO-s zoti Jens Stoltenberg, i cili në emër të 29 shteteve përshëndeti miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve dhe rrëmbullaksimin e marrëveshjes Ohrit. Pas mos dekretimit të ligjit për gjuhët nga ana e presidenti Gjorgj Ivanov, ai u rikthye në kuvend, ndërsa shqyrtimi i tretë i tij në seancën plenare është caktuar për më 29 janar.